Është një figurë e cila ka kontribuar shumë dhe e cila kësaj radhe na paraqitet si dëshmitare e një prindërgjarjeve më vendimtare për fatin e popullit shqiptar, siç është Konferenca e Versailles. E me rastin e 50 vjetorit të vdekjes së Parashqevi Qiriazit, përkujtohet jeta dhe vepra e saj me anë të një dokumentari dhe promovimi të librit në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Kryetari i Shoqatës për Kthimin e Shqiptarëve, Jahja Luka, ka thënë se duhet të punojmë në staza, sikurse që është duke punuar Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore. Gjërat tona historike nuk duhet t'i lejojmë që t'na përvesohen nga lahuta dhe gjërat tjera të cilat shpeshere po din për shkak mos punës tonë t'jen pjesë e kundërshtarëve tonë, e mos dalë deret e manastirës dhe kishat të cilat me kohë për shkak neglizhencës, mos punës, nga njerë dhe mos guximit, kemi ditë heshtim, po heshtim edhe sot për disa gjëra që janë shumë të rëndësishme, prandaj t'jemi pak më të guximshëm, mos bëhemi euforik vetëm për 2-3 ditë, por të punojmë në staza gjata, si për që është i punu instituti. Ndërsa drejtori i Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore në Shkup, Skender Hasani, tha se ende nuk i kemi dalur haku, aq sa duhet Parashqevi Qiriazit. Sipas tij, me anë të shfaqjes së këtij dokumentari dhe librit po ndriçohet ana e panjohur e historisë së saj. Po shënojmë 50 vjetorin e vdekjes së iluministës sonë të shquar Parashqevi Qiriazi. Një grua, kjo së cilës ende nuk i kemi dalur hakut asa duhet. Kjo ka qenë edhe arsyeja që ne si institut në Shkup të ndriçojmë anët e panjohura të jetës dhe veprimtarisë së saj, duke e botuar ditarin e kujtimeve nga ditët e konferences të Versailles në vitin 1919. Pikrisht sot në Paris, në stelinë e UNESCO-s, shfaqet filmi dokumentar pushtuar jetës dhe veprës të Parashqevi Qiriazit, i përgatitur nga Instituti dhe Ministria e Kulturës së Republikës Maqedonisë së Veriut, por edhe në bashkëpunim me Institutin e Studimeve Shqiptare Protestante në Tiranë. Mbetemi me shpresë që Parashqevi Qiriazi do të shëndrohet në pasaport kulturore e diplomatike edhe për shtetin e Kosovës, duke i hapër dyert në arenën ndërkombëtare, përfshi edhe UNESCO. Libri ditari Parashqevi Qiriazit, ditët e mia në konferencën e Versailles, dëshmon ndodhi në duar të brishta të Parashqevi Qiriazit, një grua shqiptare e cila është marrë me çështje madhore. Këtë e pohoi kritiku publicisti Emin Azemi. Një prej hallkave të që lidh të gjithë ato ngjarje të bujshme në Pragë dhe pas konferencës së Versailles ndodhej në duart e brishta më tepër dhe për tepër të vendosura të Parashqevi Qiriazit, dhe ajo atëherë asçi po e dinte se me ato duar po e shkruante historinë e diplomacisë shqiptare, kur ajo vetë ishte protagoniste dhe dëshmitare e gjallë e zhvillimeve që më vonë do të jenë vendimtare për fatet e popujve të Ballkanit. Ky botim sjell për herë të parë angazhimin e drejtpërdrejt të një gruaje shqiptare në çështje të madhore që kërkonin organizimin e më shumë njerëzve e institucioneve. Figura e iluministës së shuar shqiptare, Parashqevi Qiriazi, ka frymzuar edhe drejtuesit e UNESCO-s për ta përfshirë atë në kalendarin e jubileve të mbështetur nga kjo organizatë. Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore në Shkup bëri të ditur se nuk do të ndalet me kaq, ai do të vazhdojë të sjellë në pa histori të ndryshme, të cilat kanë mbetur të panjohura për të gjithë.